10 tregtarë që aktivitetin e tyre zhvillojnë në tregun industrial të Kavajës kanë protestuar përpara bashkisë së qytetit. Tregtarët janë shprehur kundër rritjes së taksave dhe klasifikimit të tyre nga shitës ambulant në biznes të vogël. Për ta, rritja e taksave sot është e papërballueshme, pasi dhe xhirot ditore kanë ndërë ndjeshëm. Sipas tregtarëve Kavajës, klasifikimi si biznes i vogël, i cili pasohet me vendosjen e kasave për 300 tregtarë, do të thotë falimentim. Ne sot dhe herë duam dalim tek ambulant, jo biznes i vogël. Ne jene me orar të kufizumën, dhe sa jene me orar të kufizumën e se kena ditën tonë. Ne vetëm te kërkojmë, te i gambulan, asë i gjotë jetë më te. Jemi për para bashkisë se jemi e kërkojmë zgjidhjen ke kryetari i bashkisë, në mbështesi, si gjithë qytetet e tjera, edhe Elbasani, edhe Shkodra, ju aprovu për te i gambulan, dhe ashtu kërkojmë edhe ne. Një qytet i vogël, kaq sa Kavaja, që smeret me asnjë lloj aktiviteti tjetër përveç se tregut, çdo familje ka një tregtar atje, që ushqehet me 5 lekë që qit atje në treg, edhe ne kërkojmë treg ambulant. Edi, ne kemi dalë këtu sepse jemi të bllokuar, nuk hym dot në punë. Nëse ju nuk bëni këtë rregull, thotë nuk keni për të futur mrena. Që të bleni kasën, paguani, ne me shtetin nuk jemi dakord që të mos ia shoh. Punë s'po na siguron. Këtë punë jemi të vetpunësuar, e mos na leta hajm. Ta vëdhai dorën zemër se ne jemi qytetar. Jemi hallexhi. Nuk e di. Nuk e di çfarë do të bëj. Ne kërkojmë një fjalë treg ambulant. Por dhe si që kam një fjalë të gjithë Shqipëria mi fjalë treg ambulant, ashtu do të kërkojmë ne. Për këtë drejtat tona mi fjalë, por jemi familja që dushojmë familjet. Tregtarët paralajmërojnë të tjera protesta deri në mbylljen e aktivitetit, duke shpallur falimentin nëse kërkesat e tyre nuk merren parasysh.